Shëndetësia më së shumti sfidohet nga shkelja e privatësisë, duke pasur parasysh faktin që ka në qendër pacientin. Tha drejtori i Fondit për Sigurime Shëndetësore Fatmir Plakiqi në ditën ndërkombëtare të privatësisë. Në bashkëpunim me Agjencinë Shtetërore Mbrojtjes të Dhënave Personale, Ministria e Shëndetësisë ka caktuar zyrtar përgjegjës në ministri dhe në spitalet e përgjithshme për të zbatuar obligimet për mbrojtjen e dhënave personale. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Shtetërore për Mbrojtjen e të Dhënave Personale, Bujar Sadiku, tha se gjatë këtij viti do të fokusohen pikërisht në shëndetësi. Duke ofruar këshilla, trajnime, si dhe për të mbikëqyrur punën e mantelbardhëve me të vetmin qëllim që qytetarët tanë të marrin shërbime mjekësore pa qenë të shqetësuar për sigurinë e të dhënave të tyre, të cilat i deponojnë gjatë pranisë në ordinancat të ndryshma kudo tjetër në institucione shëndetësore. Inspektori i mbrojtjes së të dhënave nga Shqipëria, Edrin Fidhe, i cili ndau përvojën e bashkëpunimit me sektorin e shëndetësisë në Kosovë, tha se pacientët këtu nuk informohen për të drejtat që kanë. Katër detyrat kryesore që kemi parashikuar në rastin konkret, që është garantimi detyrimit për informim të subjekteve të dhënave, kemi konstatuar që shumica e kontrolluesve publik dhe privat nuk informojnë pacientët për të drejtat që kanë, sa i përket të dhënave sensitive. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme, pasi i jep mundësinë pacientëve që të vetë mbrohen si element i parë dhe më pas të drejtohen zyrës komisionerit. Edhe Gjulia Gjekobi nga Zyra Bashkimit Evropian shprehu gatishmëri për bashkëpunim në këtë fushë. Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e të Dhënave Personale, si institucion i pavarur, ka përgjegjësinë ligjore për mbikëqyrjen e zbatimit të rregullave për mbrojtjen e të dhënave personale. Kjo agjenci në qershor të këtij viti do të shënojë 7 vjetorin e themelimit.